Jo për zotë, se kam provoku për më ka thonë malo ka ditë në live me banditin edhe unë i kam gjujt një elefant. Për respekt me i thonë që e malok i ame, e i dashtun, e u shpenzova pare me ja gjujt. I më dhe giftet e nuk gjujmë, shok, pse më gjuti mu elefant, çfarë borxhe të më keti mu, do më gjujt vanja tanë. Në parking, o që, në parking. Qa do besh me Gucin? Qa di unë, inshallah së mbret e jerë, se e keni bon të fort, fort, jem ka të kutëm shumë. Për tjera, ka dhe ka dojë. Se unë temën kam me i bon, sigur të rëpë. Kush po e di emrin? Opa, ha, e ke? Sa të shkojnë me më thuj lek, se s'kishte të vogla. Nuk ka fita. Ma shpejt kapjen se FBI pasharet. Sa mos e thuj ti. Po një thonë për të tonë se nuk kapën. Kush po janin he Erën armikut Si batalioni i Atlantikut. O pasha zotën kur të një lojë edhe baba si të ka ban krye të shet. Ta zhaj pikën e do. Pa le mu nuk shrenaj, nuk i besonaj. Kam aftësi pa pa me të bind. Unë të më kedën, këta apo këta shok, se më ke rënë qartë, nuk kam gjë bërë. Jo po, po për zotin, cilin zgjedh, zgjedh. Tini, tini që. Oh, yes. Prego. Di dove sei? Si të mbishen qafë, vlla unë vetë të ti, të kushërini, të baba, të vllai dhe të them, shok më keni rënë qafë, më keni prekën familje, si m'ja bo, jo po, shok, a doni këta, apo e ta? Se më keni rënë qafë, nuk ju kom gja bërë, jo po, pasha zotën po, njonën do të me zgjidh ti. Jo po, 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 jo po, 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 s'ka jo po. Nuk kam gja bërë.